E njihni këtë gjethe, përdoreni në këtë mënyrë dhe thoni lamtumirë këtyre sëmundjeve. Mentja është e pasur me minerale të ndryshme duke përfshirë hekurin, kaliumin dhe manganin, të cilët janë thelbësorë për prodhimin e hemoglobinës dhe gjithashtu ato arrijnë të përmirësojnë funksionin e trurit. Mentja gjithashtu është një burim jashtëzakonisht i mirë i vitaminës A dhe gjithashtu i folatit. Nga ana tjetër, folati është thelbësor për zhvillimin nervor te fëmijët, ndërsa vitamina A është kritike për shikimin dhe njëkohësisht për shëndetin e syve tanë. Përmbajtja e mentolit ndihmon në lehtësimin e problemeve të ndryshme të tretjes të tilla si zorrë të irrituara dhe gjithashtu dispepsi, dhimbje stomaku, fryrje dhe gjithashtu simptoma të sindromës së zorrës të irrituar. Mentoli gjithashtu ofron përfitime tepër relaksuese për shëndetin tuaj dhe muskujt e stomakut, duke lehtësuar kështu sindromën e zorrëve të irrituara.